edhe 3 ditë i ka, po shkon. Këto komisionën do shtetënore të dimë, një informumë bërë arzyra e qeverisë, kryon katastri që do rështë, disa njerëz aty që u juridikësionit nga ministrit aty e përbojnë. Po këtu ne nuk këmujt me që, unë pastaj përshkak se peja dominon me një kufitare, gati më të themi në halë përqenë, pa di e, Komuna e Peshë është interesu ta një këtë proces, me interesi përshkak të prove, përshkak të interesave që ka varat kufinit për as gjithë të qeshtjeve. Në këtë rast ka bo një kërkesin kuadrë këti komisionit të futit një përfasus që është zërë e tjera i qëti komuniteti për dhe dhvija dhe kufitare. Tjera dhe në këtë rast komuna ka pas drejtë formojën e një komision. Nuk është problem në kryu dhe jam një zjedhur unë atje, po këtu në cilësine e komisionit qëndrori jam vëzhgus, konsultuus e tjera, edhe në këtë nivel, heq ma shumë. Po ne i kemi përcjellë këto sa unë, sa me malin e zi atje, edhe e dim këtë trendin e suris përgjësit. Unë nuk jem pajtu në të gjitha aktet gati, mund të themi përgjësisht, përshka që se edhe nuk ishin transparent edhe nuk është punu si pas mënimit ta në lasjet ne, në mënyrë duhur, me një unë kompetence, ashtu një se jo, por edhe me një pa përgjësi, me në jone bukur të rëndë, është në ma dje jo transparent. Ne kemi kërkuat në dim që ka është puna rrëth marveshëve në tërqevritare njëherë, në raport. Pastaj dim si do të punohet, pastaj sepse kretësuria duhet të përcjellet dhe a ka marveshën në tërqevritare, mas pari, cila është ajo. Nuk këmë posë, flitet, thuhet, ata s'fliqen në shkallë të sotë. Të ishën shortë krejtë interesantë, në të që të zemër. Edhe është punua që tu më nuk po flitet për një marveshje të kufiva administrativ duhet tjenë të 7-4 të së tjera, sapë Kosova, si e kanë qytë atë të krejnë socialistë autonome e Kosovës, në ata kufi egzistu. Qka interesant që në kohë dhe këtyre kufive kemi një përpunim ma vëndshme të komisioneve katastrale apo të katastrofe të policie cila punon pastaj 2004-2008 duket i verifikon edhe herë disa kufi tjera, via kufitore tjera 88-ës e që nuk jënë përposhmenime 74. Edhe përshka këtë në hapsinjave tjera, po dhe parcelave tjera që ne i kemë verifiku të re. Kurse këtu, kur flasim për këtu, me e a thëtë se këtu jo, këtu jonë kufin të atëtetës. Po prënda i cilët jonë të atëtetës, të atëtetës thëtë jonë që ata 74 jo. Ne më në 74, kjo fletë të atëtetë, po jonë edhe 2008, që Molizi në mën 74 të sqyë, ka limon që është ndërsa pa u pa definu e tjerë në gjithë se ko, bon vija të reja kufitare, zbret kufinin në këto pika në këtë për mas, ka kula të shkon aratosi që shkon karozhoja, në tini atje, ju kini propu ju në stacionin këto punktet e dhe policia ju në për edhe Molizi, atje ndru një 2-3 herë këto ka levis, këfore. Sigurisht, njëherë i kanë pas hartat, bukur mirë dhe kote, i kanë dalë të rëzhoja, pasta e në të reqe, e në të reqe dhe i herë dyje, pasta e në rikëthyje të jera zëfë, belë kjo strategike se Moli Zi ka punu me ta, ju ka afru donat loj lojshme e tjera, gjë që kanë levizë. Edhe aty shkon 5 km, e 400 metra, po bazë 5 km shënë e kemë të preku në apsin teritorialet Rëvullis, Kosovës, prej kule e deri në shlep ura që i ta shtirë, që s'ka posë aty vija ku fitora asë njerë, kur s'mon me. Prej këtu deri atje jonë një sit katastrofe, cilat citrona kanë pagut atem në komunën e Peshë, i kemi një sit e pjotarist cilat po ashtu hynë në kuhatër të hartëve dhe të komunës Peshë, por edhe te pronarve, por respektivisht kjo pjotaria ka
post prunat, atjet që e unë bodër, pizdhe. Njerëzi që kanë prija dhe atjet a zonë, njërë tjegër, jo në nënë gjukot pizdhe. Gjithë thë shërbimit jenë kry në ato parcela dhe në atë zonë përgjithsisht me ku mund të pizdhe. Edhe është kuota, qynga që i thunë, a i kemi qiti, kemi po fotografimet, vija atje kuota. Po është interesant këtë komisioni një farë në buljozë, një farë që të në mi marë këtu, është interesant, thot afroni fakte. Ne ke punu, ke ma fu këto fakte. Me gjitha te thot, shdi i relevante, që relevante e tjera, këto janë shumë direkte. Nuk i merë këtu. Nuk i merë në via tjera, që si të shkujmë të zonë ka hajlja. Dollë në qafë mërgo, si të unë aluat bukra, ati ka pjesë e robust. Nuk e merë asë ato parasysh. Nuk e merë parasysh që një hartë është edhe kufit ka qenë pikë në qakorë. Nuk o dhe ku otë. Nuk dolin atje me verifikuje që interesantë. Që duke të koni një marveshje tjetër. Pri qithë kësoj unë që ashtë të po e supozoj. Nuk e kanë thonë. Por kjo del prej krejtë kësoj e cullisë. Shita shmi kemi hartë cila e definonë. 74, është e punume në topë që i dhe, dhe doktura Qkjesës. Duke të kanë fërë ndikime politike, për e kanë morë gero hartë, a i thonë, në Sarpirë, të me thonë, hartë toksure, e krajinë socialista zonomët Kosovës, atë e si shka qenë, u mërveshë, dhe i kemi këtu pika. Unë e kom morë një fragment kësoj, për të kohë. Fragment e cila është e asoj hartë, por që e kopë qatë vijin, ku fitore ka një atje, edhe tjeri në fundë, për cilën neve jemi ne këtë proces. Edhe shitash, kjo është dhe që morëm si fragment, ku ju kthej ka ju, është kjo në një demonstrimi, një pomje që shtu, edhe shish që kjo është harta, që tu flasim për malëzi, që atje dim, vjen Shqipëri, okej, këtu atje s'him se kem problem, shish që ka bojnë, këta dolin këtu, këtu i qesin të është këtu pikat kufitor, vinë këtu që kjo është pjesë e hojtë këtu kemi na, do të thëtë prunat, bunë kusitjet, është prunë private, ko certifikat se cilit prunës, edhe e paguin taksën në komunën e pjesë. Këtu jënë tërjek, pasi me zërë dhe qysh, kemë bunë i sugjerim me dalë dhe u mos të fund të hojlës, atje me zjetë ku otër, kemi kanë dalë, i kanë që u dozi pa më sheftë, e kanë po që është kur kompon vijin e dytë, mas takimeve janë ra këtu, edhe këto e kanë përfshinë, nuk e janë tërhjek nga këto. Janë tërhjek për moment, nuk e dim krejtë, si do të shkojnë në fundë, sa ata e kanë një tri rrëdhë. Tri rrëdhë vijash i kanë kufitore. Pasë një dhejtë bojimi libre, si ashtë pravën e jona. Këtu vjen shtedimi, e kemi që tu është një dubovik që është katon kreti, dugazinit dolin atje në bjesh në shtedim që i thunë. Edhe këtu e presin, këto që ka shkojnë, këtu edhe binte, i ashtu qujë të urkrojë salijit, e savi në votë të një mavone, ka ndru këtë të poni, edhe binë që tu. Kjo është që kjo vija që ne tash po flasim, këne i molizi, këne e to jënë pjesë tjera, po që të kemi marrë me qëllim një strus, shi tash, prej që tu është që këne kretë këtu pruna, jënë shqiptarve, banuar, që të pjesë e kanë edhe disa në pronsi, por jënë nacionalizu përshka këse këta jënë dënu mas 4.000 se këne i si armisë buklë dhe jënë konfiskuës e nacionalizu. Këtyne si kanë martës, kërsaduis. E tjerë, dhe këto pruna jënë ty në kjo pjesë. Si mërë kisha i ka morë mbivesh. Bim këto, kretë kjo pjesë është bjelluha që e fëmë në delë në qafte qakorit atje, që ku e ke qakorin poshtë, a e këto është. Këta që ku kanë rohë këtu, që tu kanë mëri, këto i lonë, kretë këtu merën. Kretë këtu merën edhe që tu i lonë diko një 7.000 hektarë. Që tu si përkohës, ta është jemi në mos këtu. A bon vesh një pytje? Po, oke. Vesh jemi kështu pak të mërë. Po është boga i këtu? E që ku i ki? Që kjo pjesë e podgurje një është. Ne është pjesë ka, pjesë e pjesë ka shlipi. Këtu kemë bojë me shlipi. Që ku i kemë, që këshyre që tu? Që tu lypë e se unë jam prej kësë rrënë, që të ashtë? Që ku i bojë?
që më dhe në kështujt, se kjo këto që i ka mojë më rrë nukove bëgët. Një pjesë soj, për një pjesë kërëse. Që ku qishtë që të duma, jo që rëpër ki... Ku qishtë që të duma, po që ku ki bëgëve një pjesë, po bëgë të përshin diri që të duma. Po në të bëgëve që. Po, edhe burimi i ibrit, dhe përën burimi i ibrit është dhe gjonë jo në krejtësisht pronë e... Ku të love i thona ka si pas file, që që tu, edhe që të pjesë dhe të të merë një 7.000 hektarë. Në liqe e merë përgjusë, po që e përgjusë. Në liqe e merë përgjusë, po që e merë liqe e merë. E tash, që ka nërë këtu? Këtu jem ka pjesë e zhlepit këni që shkojë për rëzhojë. Këtu pjesë e të shlive, edhe këtu kanë ro këtu. Që ku kanë ro, dhe më thonë këtu. Kritë këto pjesë, jonë këtu të shokula. Edhe kjo pjesë merë. Tash, qka kretë këtu ndodhë tash? Këta i kanë vendosë veç pikat, moni zinë. Kja është po shumë sa vina voda kjo. Po të ura zhlepi që ajo po. Mërë një është karakteristikë, sami, si ndryshon për pikave tjera në Kosovë, nuk është debelde. Para 15 vjetëve, 16 vjetëve, kretë kem qenë, nasi kem jetua me lanë, me ljopë, e me gjithë shka. Si ndryshon për kretë pikave kufitare, kretë trojeve shqiptare tonave. Ne kanë djegë, Crnogorë, në Malazis ne kanë djegë, po kjo e po a drejtë, kjo krimë, si jo bon tash me komuflua, me hi kaqë thellë, e me ba komuflimin me ushtrinë e tyne, natën e ditën, kjo dohën vërtet. Syd, edhe hoqë pak për këtë gullet e së shkullet. Jo në edhe dy karakteristika, në alia, qka o strategia e këtyne. Kjo është se, e pora është kjo, këtu, Moli zi këtu i ka përpunu 2-3 herë, plus edhe sot, nuk i ka lonë një vit shenjave në një vit, por i ka bon pasaj edhe një dy ma poshtë rezervë, që edhe këtu ka një strategi, nuk fleti herë për ato, si pas nevoje ndë një herë kër i shtresh, unë këto probleme, mirë, më katosë, në këtu thështë mirë, anë i po talë shurëm të qakurën, na pëmorën të lejë, na përbunë këta. Këto nuk shkojnë ashtu, këto s'tja për të t'i marrë ato, këto jënë sene tjera. Kështu që jënë natyra atyne, po, i kanë morë bjeshtë më të mira qafat, por ju vetëm qafin ku ata mund t'a shvizoj njësë se qëto pruna, këta nuk jënë në katosër të molit zi. Sikur se, asë na nuk i kemë, këtu jënë do që i kemë, na, edhe individ, du më thonë edhe pronohën, por edhe një pjesë është bjeshtë cila shvizohën, po nuk ko asë një banor malazez aty që i shqiton dhe shqiptar, do me thonë që prej fillim me 2-300 vjetë sa mojët me në matiz për shkoj, i kanë shqiptar këto bjesh, komplet edhe këtu. Edhe tash, në këtë rast kam rinë këtu të hoxajt, brezajt është një vend që të vëgjendje këqyre, unë jam se prej kësa jone, e ke vijat kufitore dolin mes katunit ko. Kurse që tu jënë 7 km dhejtë e katuni i pori malazezve, cilat jënë hapsinat shprasta, nuk kanë katostër, asë nuk kanë kur gjonë dhe kanë vendosë via nacionale, via kufitore shtetnore, por jënë bazë të katostër. Kurse të na, me e alypë drejt për drejt veç katostër, dhe i ku e kemë parcelën na private që aty shkurë. Jo, sepse edhe katostër nuk e qënë vinë kufitore dhe vetëme si faktor, po jënë edhe disa faktor. Është fakturi prunave dhe tjera, shfrytëzuese, si jo zonë neutrale, është pastaj reliefi. Nuk merën qafat komplet bjeshtve më të mira, që kur dalësh aty e këqyr, se ka po skur të shekasit, edhe e shepët jetë sot nevoja, edhe deri në fush Kosovë. E shenë që fse është këthjelë, të është mirë mjetë e sot ka tjetër teknologi, dhe thot kanë menu mirë ata. Me morë qafën e gjakurit e me bo qendrë rekreative. Me morë glozin dhe me morë livadët e bukra, me bo qendrë turistike, por edhe kontroluse. Me morë këtu, Milishevsin një pjesë edhe Roshkodolin pashtu, me morë Leshinatin me gjithë ujna edhe me po krejtë Kosovë. Me dy lishenë, ka tjive, me së lishenë, ka bo shenë. Tash, krejtë kjo është që ditëshme këta, jënë që ditëshme që nuk bojnë asë një zonë. Edhe thona, Lina, këta i kanë letrat, nësë kemë letra. Mëse mërë që asë adi, këtas nëskem, dhe këtu e në orët atë tyne. Ato është ratë jonë tyne se pozita juridike i Kosovës ka qenë në në administrim tyne, ata i kanë bonë. Por na tash jem shtetë juridikisht, barabar dhe e shtrojmë variantin tonë. Këtu është problemi. Këta nuk duen, këta jenë me si robë duket,
edhe nuk thot që jo shtet, interesant. Fletë si me kanë njësi e mrenshme administrative, e ty në thot ali, këta vazhdojnë e zonë, qëre, këta i ti një kanë letra të hiqë. Una jem shtet, tash dhe duhet me të shku këj variantin, na variantin. Këj letrat e veta, detiket edhe na, edhe të tyne për i shfridzojmë, për i krijojmë variantin e ri. Për shkak se kem faktor, cilë t'jon dominant që ndryshojnë edhe përmirësojnë. Përmirësojnë synimet e malazezve, cilë të kanë posë se synim gjithë herë me morë sa ma shumë. Edhe në këtë rast e kanë shprej këtë nivel e ekspansionist teritorial. Thjesht me thonë dhe me shprejhe tila nuk e kemi të loshë, sepse o faktike. Tash, qka munim na, kur ky proces ka ardhi ku të funë, da s'kem po asë fëqin, banorët janë të revoltu. Shumë, pronë e veta. Revoltu. Na bile pak e oti mund tensionin, dhe i sa të mund bojmë me institucionin, dhe qka. Në qëfë se kjo nuk do tjetë efektiv ka institucionin, unë kom droë dhe atër kemi një shëqru dhe i në fond, me gjitha organizime. Kemi qenë balë tyne, mirë kesh dhe i në fond. Por tash, nga ka metë, këti komisionit mi sugjeru mëse qëto raporte që ka i ke përgatit, mëse tjenë të raporte që shkojnë të vëndën qeveri, më ratifiku, se vinë të vëndë, më ratifiku, duhet me 2-3. Na përbojmë një luft që edhe votat në kuvend me i frenu, për shkak se është një raport i dashëm. Por nuk e dim sa do shkoj se këta i sundojnë deputet, këta i thirin si shefa, deputeti dim qëfar janë, ka të mire, ma të mire, ka të asi e të asi. Edhe o rëzika ta me nëjqu gishtë dhe me nështin konflikt të një me populatë e tjera që nuk duhet me lojë. Kurse, në këtë rast, ne u lajmëru me të ju që ka moni, është pjesë që ju keni domen në kuptim të brengave që të dorëve, që ka mund të bënë në këtë prizmë, besoj t'i e banë, po t'i lirë, cila është rruga e këtu, së pëtome t'i tregu, se ju keni domeni në punë, ti me i shfridzu gjitha që tu, edhe me bonit mirë që me në dhe takon, po edhe e banë, se t'i pavullet me bonë, edhe është në përsektim që i banë punë, sa mund është ti me bonë, plus që tu në dobite përmirësimit kësaj, ose në spoku frenimin i vendimit keqë, të më zbunët, të reaktivizujmë komisionet, të rishikujmë këto asat në tri komunjat e plokë, gusin, rëzhoj e tjera dhe të na, të rishqasim edhe një herë ati materi, asaj materi edhe të kem një opcion ma ndryshe, të kem që to. Ne s'pëllypim ma shumë, që kjo dhe të respektohet u kryme. Pastaj tjera të flasë. Edhe kjo është një atlas i madhë, ku krejtë vijat tjera kufitore jonë edhe me komuna tjera, kam në shërbi shumisa, këto me Mitrovica me këto i kemi këqyrë. Këtu ka dhe viju shumë rrëmë. Edhe në qëfë se gjithë ku përpuhë, të ne, se na i kemi këqyrë, atje i kemi analizu. Atje thëtë jonë gjithë ka mirë që këtu pëse jo, kur është e një të orë. Horta është një pjestim për 50 mishë. Shkruun, Krajina Socialista Autonome e Kosovës, e shkruar Republika Serbis, Republika Federale e Jugoslavis. Edhe kjo është definume, këtu e kemë moni një zi, ato, nësë po flasim që tash, jo, këtu nuk ka moni zi, po në po flasim se po shuhëm, thjesht, tash, që ka ju krejt mundi, na jemi në dispozicion të ju kësot me po spaku një informuar. Ju keni me pas mundësi të me po edhe të komisionëve, atje që ndohore dhe këto pëse, është në kundështim bë këta, edhe është puna ka përfundimi që është thua në ta, edhe du të aqojnë për me rëvullu, se mardhanje të në të nevojshën, në pëdime, me rëvullu, me krypto e standarde, edhe me esën benefitet tjera, mon lizije në apse jo, por jo gjithësysh, këtu është problem. Jo gjithësysh me kry një punë, që në është e damshme, i kemë vizat e i kemë ato e ato, vizat në kategorie dhe më zdosh me i morë na, ku ka dhe kushtet tjera, por nuk duhet ekskluzivisht me lidhë punën me lëshu këto apsime për shka 5 o pëzaj viza apsor. Po, unë e kreva, s'pë do më t'lodhë, me qëllën që t'ju japë shonë... Jo, besh edhe një fjallë kësha pas dëshirë, Sami, i ndërumi, zëti Sami. Kërkesa është edhe e qytetarëve të PEJ-së, si janë, dëhonë, si ndryshëm PEJ anëve tjera, si avokati i poplit me marë pjesë një tribune, se është e monshme, në komunën e PEJ-së,
me ndëgjua qytetarët vetë, këta e më përfaqësu zyrtarë, përshëmë që Pancra Dovësit, Trugovës, Deqanit, gjithë gjë, po vërtet kem nevojë. Përshëmë unë, drejt për drejt, familja ime, është borimi i Ibrit, është pronë e familjes time, ku janë afër 7 km, si unë zguzoj, asë mjë afrua, ma, kurë njetë, borimit Ibrit. Dëmë thonë që kanë lujt me mjë, kurse na pe presim zyret e huja, i ndërru mi avokat, qka për në thonë ata? Ashtë të vërtit në thonë kështon, po avokat, poplut, harron një kreta se bon incidente. Incidente zdu me bon me kërkon, zdu me derë gjakmo, as zdu me shkone për burgje, as kur gjema, po shkur zdu me dalin në teritore tonë, në toka tona. Që kjo, dëmonë, a mjë drejtua qeveris Shqipëris, dëmonë si qashtja e funit, takimit, ashim thashit, dëmonë në Malzi, dëmonë është pak dëshpruse, kur thot ti ke shok thot Ferit Zekollin thot e më mirë rregullo për me lehtët ato nuk janë mbrancë thot shumë të mëdha edhe hiq pe te me kret atë kribo kapiç apo Gjokanovic thot atë kryet më vonë thot e thot tash i bashi do të shkaj këto lojna edhe Alia revoltohet thot i fjalë thot atë thon ana sigjeron avokati i popullit me pas mundësimi drejtuar avokatit të popullit të Shqipërisë apo avokati i popullit sipas zyrave të huaja, thon përsëri nga miqtarë amerikanë, thot e vetmja mënyrë është ka avokati i popullit, më drejtuar dhe qeverisë së Shqipërisë, më ndihmua kur qeverinë tonë e kem të pa disiplinuar, shkurt e kem të kompromituar. Më fal, më fal. Është kjo është më vonë, kjo do puna që ka më vonë, por jo. I duam toka tona. Argument jon si përfaqësues i kësaj zone. Sa frizë tonë që të udalë. Se ka përmena Lia, po unë se pjesën ka shkojnë për Malzije, rruga kryesore që lidhë për Rozhajnë në Miqativenit, që të i kom bjeshkë në teme, e po duvesh me të regu disa levizje atje. Me njëherë, ku imi këthy për i luftet, unë i marrë vetë, me familje kom në Rozhaj, edhe këforim kanali, abdanit këforim qendror, këtu më kanë thirë kanali për Prishtine, me më pytë, kom morë një geograf, një historian, pjulltar një vetë, më kanë pytë, e pytin e parë, unë ja kom po ati, kur keni hi një forta të NATO-s në Kosovë, ju italian të harta juj nuk është false, nuk është hartë, dishka me të nivel tullët, jeni nalë që pikën ku na po vajtojmë pëse më nga marë. Dhe me thonë, këti ke mujtë më nërë nërëzhoj, po me dirigjim dikuj t'je nalë që aty, dhe ka e marë dhe t'ju nalë e kam puzë tokën, edhe i komonë nëpë italianve. Po mësë 7-8 muje dhe kanë njësë me levizë, dhe disa pilotarë të vjetër, pe i thonë që nërën e kam ledhë unë miku, gjithë të hardët në për pjulltari ku ka pasë, po nga duhet për qashtit, kofinit në shka. Shtërot pytja, derin në shpallë e pamarësis, zëtë avokat, asë një sens ka levizë atje. Shlirë, jemi shku për djegune, s'na ka ngutë kërkush, heqë atje, jemi dalë në bjeshkë, kemi unë për baktin kush ka dalë, për qef ka dalë me kushu atje, si ka ngutë seqë, në dhënë. Në shpallë e pamarësis, me njerë kanë bo disa levizje, i kanë qitë tabelet, që këtu 6 km që realia në Felsiko, gati të punkt i Kosovës, e kanë qitë tabinat mirë se vini. Pas kanë përmja planinë, së marrë. Do thua të sa vinë hos, sa vinë hos, sa vinë hos, sa vinë policia, së që të shenë, i kanë qitë tabinat në gjithë. Salih, që aty është rëmë duke të Salih, Salih Laj, që atërën 82 në. Kukit ka rëmë që e pjesë edhe kemi hek, e kanë qitë apetër, kemi hek, kemi mojë dy protestat fuqishme, njerë një orë, njerë 4. Edhe veç media, televizioni, gazetat, se sarë kush me në këshu qka, qa kanë në popullë. Që të bojmë, kemi të bojmë me tri komune, e Deqanit, e Pejs, edhe Istogut. Që kjo është një hartë që të regon 60 km dimenzioni që e përfshin, 60 fshatra me mija banorë që pjumere që kjo të copë të opës. Moli zi e dim historikisht që ka morë pjesë mas pjeseve që me epë moli të zi, pazarë, pa luft, pa kur gjo nëhenë që pëtja për qëto, unë nuk e di që shoshtë kjo qëfar që ka menojnë të njerëzit që nuk po interesohen për kësotme. Komisioni nga ka lirë në qëtë pjesë,
dokumentet, kur i dhunë peqe, prumë dy herë, tha dokumenta, me më pru pjotërie, ju që i keni shfridzuhe. Ne i kemi afru të boshën, për mas mes gjatë, i kemi afru harta, edhe të pjotërisë, edhe gjyëtisë, e gjitha to i kaninë, që soshme, që i kemi shfridzuhe, jo njo, për 5.000 co, për jam arë pjotëri peqe, a bjene, për s'pikojnë puna to, kërë, njeri i komunës dhe qonit, e ka jisen që t'in kullë, atërë kanë pagu taksën e lëve, ose ka vjedhë të shtatje, pjotëri peqe, në këtë pjesë, këtë pjesë të kjo, në kullë të pjesë, morë që kjo është, po, pjotëri i peqe e ka nëzonat njerë, që se ka pagu, e ka i dhe qonit, a i Luka është komunës dhe qonit, e ka qua e ka denu me 1700 euro, sa përshkru është posë, dinore se e ka denu aty, që edhe gjykoca, shpresa, hasa, edhe gjykoca dhe... Këso është një gjoj me mija që i kemi shfridzue. Mandeje kemi ofru dokumentin tjetër, ku ka lyp në komunet 5, që pjulltaria e 5, është pjulltori së dhe gjall, i merë azemaj, e ka pjullzu me 240.000 fije, që të pjesin, që të e ka... Edhe daluat, me pjulltari të 5, me punëtor e me nëzonsat shkullës, i afrojmë ato, nuk i do këtë interesanta e punë, i afrojmë që peja Kosova ka pilzuet që pjesë të 6 km e ka asfaltuet, mas lufte e ka asfaltuet, që për të kemë olizime asfaltu rrugën ty, e s'pë të pengën. Orte interesanta dhe tjetra, kërë djekë pyjet, pyjet që djekën para 3-4 vjetë, më olizi dhe e dalën që të pikën, që na për lypim ko që është e jona, e kalon mu djekë. Shme intereson eqë, kërë ka frun kodra atje më rrasë molit vetë, ka intervenuë. Oshtë edhe një risi tjetër, në kodrë e anena, molit zi ka pilzu kënena, asë një fidanë se ka mjëllë, se për din që se ka të sigur të evis ne jakëshim na. Gjitha këto dokumente, po, oshtë edhe tjetëra dokument, zërdi, avokat, në qëtë pjesë që tu, 35 vore që i ka vdek njerëzit, në bjesh, ka njerëzit që, le e vdek, i ka hek 2012, i ka nuk gërtë, 2012, i ka nuk gërtë më olizi, 2012, mërë para 3 vjetë. Para 3 vjetë. Para 3 vjetë, qërë këtu i thënë vorë i bërshnjokët, advokatë qërë, që tu s'ka i qëtimi vorë, që në konë 35 vorë tjera, ku i kemi thënë që tu ka lypë emnat, mu ka duf më shku në fshatin Lëbush, ati njezë në nëve, Brahim Fetohaj, që pëti e uk Hasona, i cënë zeka, që pëti njejta, po është interesant që s'kej që ti vorit, që ta që kanë maru e bëshnjak, është vorit Brahim Fetohaj, o konë i thurën me drasën bjeshk, atë në përmës me shkel ljopa e delja, me prish vorit, o konë e thunë, ato e ka hek e kalon veç këta, o në një shtetë ti bon me bager vorit, ti hek edhe nuk pëmërzitesh, o nuk pëdi qësh o kjo reagimit. Këto jënë ato që qatë pjesë e kemi shfridzu të në herë edhe asë një herë nuk e pas për gjesa dhe në gollë e luftës. Ja, u është propozimi molli të zi, kjo e troshër. Që të diferenca? Me bine e gollë. Po, falohës. Po, në qatë pjesë që tu të ashti, në kodër e knena, gjitha toponimet jënë Shqipë, edhe pe i kohës Turkinsë. Tu kemi dokumente pe kohës Turkis, pe kohës Turkis kemi dokumente që i kanë fitu bjeshtë në kohët pe 37-ës. Kemi dokumente që i kanë në Podgorica, në Beran, në Ivan Gade, që shumë të i rebënë. Gjitha këto dokumente janë që qaje pjesë, për rrugohet din Alija ma mirë, për Alija i din e të sendë ma mirë, si ka pas kontakt edhe me delegacionin i Molli Zi. Dytri erë, me që kjo pjesë tu që i Molli Zi tash për herë të parë, fotografi nuk kom ditë që i këtu në pej e bom bisedin, e kom edhe foton për herë të parë. Pej klinët që në të gurë kumarojnë, ose pej kohët, pej aty të shesynin, pej kohët në është një malerë, molli zi dhe për tënë pjesën e Kosovës, që shtu i thëmë në një veni homëshurë, për mi dritë bërë, një ledin shumë të mirë, një bje shumë të mirë, për herë të parë, aj, unë i ka morë dhe oficirat të UÇK-s, atë Rustem Berishe, në i Malokun, gjithë i kom qitë, që në mërë molli zi kur nuk do, dhe më thonë syni i jonë, asë një shqiptarin, i stoku, të i pej, se të qonë i s'ka mujtë me pa, një gurë molli të zikë njëna. Ta në herë këmi thonë, mas bjeshko njëna. Ta është për herë të parë, po hypë mi radavës, mi dritë bardhë, drinën e bardhë ka 200 metra vjajrore, e me hypë molli zi me morat pjesë. Unë e që ditëm që është, po i doket si krim kjo punë, unë e si basoj që po doket, me ta morë molli zi këtë pjesë, tokë ta në herë, që e ke pas tonën, edhe me bo sen si krimaj nuk e di. Po të jenë prefosin shumë, zëtë edhokatë.
deklarata e ministrit 90% ka marr fund, populli mënyrë ka dashur me dal me bllokuar rrugën e zhlepit për ku, si po them. Mandej Petrit Senimi, atë ditë që kemi marrë na shtunën kemi marrë me kryeministin kë. I po. Tajtim kemi marrë na një protest për çështjet kufinit gjithë aty, ai deklaron Petrit Senimi se çfarë po lejohet se kjo punë e krymë. Na edhe detyruam edhe shkum të kryeministit që ke falë grupe, në ka prit, bisedu me të komisionit, i tregu me dhe diçka dhe ma fakte, ma shumë kjo dhe ma tepe tregoj, njoni prej komisionit, që i profesori që pëtë emri Bosha, aj një herë konë kom ngullë, se nërsy kryeministit ta une tërhek në epidorheqe dhe ma nuk vazhdoj që shtu qësh, dhe më thonë u bind pak që ka dalë nuk i thot se deklaratat e një udhësit mori të zi, unë nuk kom pretendimin teritoriale ndaj ti edhe ti ndaj meje, a po, ani përvazhdojme tjetër non dhe me ta morë 7-8.000 km, bjeshken më të miren, ku ka skijim, ku 60 shotra kanë pas baktin, kanë hongë, kanë pi, kanë mojt aty, kanë lindjezit, kanë vdek, edhe i ofrojmë dokumenta, kur i thëmë komisionit apë dhe hartat, mëshme ja qëjmë kur konë rëzhoja edhe ulqini i joni, hartat e mëshme, thët jo, jo. Këto 74 që i kemi ikon, edhe veqet e përndë përfunduës. Fori ku erte unë atje, me atë grupën pe i 6 italianve, 2 finlandezve, sa qka e ka lypti. Sa shu në polypi, ku jem konë krahina autonome socialiste Kosovës në reduksionin e Jugoslavisë, jem ikon element konsiderim federatës. Nuk përdu asë më ra ma poshtë, po asë më ba poshtë kënina nuk du më marë marë. Sepse jem ikon që atëherë element i federatës, një copë si goti si shtetë. Ta është ime në morë, na jemi ardhë, edhe krejtë poplë, një fjalli ju folja me folja, mes me folë. Unë e do gazetarë më njerë, unë në vështë dhire në telefon, a bënd të njemi në folë, që shëpriti... Kërëvistë. Më mendoj kë advokati, a gudzojmë në me e farë deklarate, farë dishka që i në ke pritë, që ka në e për kraj, apo me më blugojnë mes me folje, se poplë jenë të interesu në polikën i laqë. Nëse nuk ka shenja përmisimi, popullin nuk e harron kur katra gjyshi e stër gjyshat i kanë lind, e kanë hangër, kanë pinë po janë borët gjyshtave të anë nëjë. I me pas aty, e gjithmonë kemi jetu e 60 fshatra më në njek, 60 fshatra, me 60 km më në njek, më lezi pa pikë zorë më janë nëshkru na, popullin s'kanë në nejtër. Më falim ndërë që më ngove, e falim ndërë që në këpërin. Ndërime, po thomë kështu, edhe një fjallë që the dërheqje, ka njës njërës në vanë dërheqje se beshoj shërën, si kur fa këtu të qashtë e Islamu Stafës, apo të një mikë yuni që i ditë qashtë e një mikë, kërë kom palë një kom gjetë në rrugovë, ka qenë të bimë Sylu Kshini, thëtë shkurë të të se kom ditë, thëtë këtë vërtetë kështu, thëtë që tu thëtë zdu me marë ma pjesë, sa mi, i dashtë. Thë Sylu Kshini dhe tërheket prej qashtë e smeja, se gjithë gjithë dhe lehet meja, dikush ka bë marrveshje në mshreft pa qytetar ton. Me ka 70 hektar, domethën toka si ndryshon pe çdo strukture kufitare në Kosovë, ndryshon çështja e rrugës apo këtyre zonave të banuara të përjeshme që kanë qenë. Para 15 vjetëve. Na kanë kall, domethën ne kanë marr tokat krejt. Domethën kem nis mu kthye sikur më dha un, po vërtet unë e kom shpre vetën vulletar, 5 visrës, me ardhmin tokë të emën të burimi i brit. Ndasht i vjekesh Alis, a mos i vjekesh Alis, edhe më ardhë të avokatin këton kështu, nuk du mu vra me kur ka për tokën të emën, unë se të shëj. To e kemë edhe sëri lojgjin, po një mësë, po tu në përgjua me s'pët të satë, dikur si me ditë që e fëtë se kësha volë, ku vendi komunali pejes, ka mojtë gjendë e këndjedi tjasë zakonshme, vetëm për qashtit kufinit. Edhe komisioni i KAQB-së, edhe sekretari i Kuvendit, gjitha partitë që janë qenë udhëheqësit e grupeve, i kanë thonë ka pas asnjë që kanë kërkuar edhe me dërheqje. Thotë nuk e marrat mes. Kuvendi komunal. Marrat mes, ky është i Po për të me thonë që kuvendi komunal i Pejës bjerë jashtëzakonshme edhe ka jep përkraje qësoj që mas mu cenuhet teritori komunës Pejës. Dhe me thonë është një përkraje nga kuvendi komunal. Gjitha partit edhe e kanë qurë një rezolut edhe kryetarës edhe kryeministit dhe dikuj pej ka kuvendi kanë qurë që komune e pes e përkro nuk lejon, dhe më tonë është e shqetsume edhe ka përkro e fuqishme ndaj punës e lisë. Pasi që e marrë të gjithë ka dy fjallë të prejnë, para avokatit, popullit, unë kështu me ndaj. Ne kemi qenë para sa kohë sa që në thiri kjo morat meja, në një takim Prishtinë, më kujtohet në start, në fillim,
ka fillu me thonë që edhe unë kisha me pas dëshirë deri te Valla Kuqe më shku, e para qëtë Vallë të Kuqe këtë pjesë. Në më thonë Vallë të Kuqe fakt në përgëtë të kuqe, po kjo nuk është pjesë Vallë të Kuqe, po është këtu më rranë kohës, që unë e përjetoj këtu kufirin, e jo këtu. Mendoj që Morat Meja një farë mënyrë edhe në ku vendin e pejës, i ka thonë ma shumë pejë mbronë palën e malazezve, se se palën tonë. Me gjithë që e kemë arritë atë ditë një punë, një mesin e komisionit, kërë komisionerve, profesor doktor, kërë Basha, që është një plus që u arritë, me thonë, jo, unë kom dru mendimin, nuk mendoj si ma përpara, edhe do t'jam me ju, do t'jam me kufit e vjetra. Në bojt, të kriministin e kërë. Ta shemë malë, aja, tha, para kriministin. Ka se në drejtë. Qysh? Po së me në bojt, e unë... E mashtroj isa, e këthenë më mbrapsht për sëri. A, burri, më shuar, edhe dha fjallin. Ishte një plus i malë. Ne bazohëm, për qka kanë frikë edhe atë ditit, thash, para kriministin. Pse ke frikë në 7-4-shin? 7-4-shin nuk ishim në republikat. Kishë Republikë Molizi edhe Serbia. A ta i caktur në ta kufi. Jo ne që ishim aty një autonomi në atë kohë që i kishim. Kjo është qëllimi që po më brengose e pun që fakt mund të kryet kjo pa bo në asgjo. Po ne kemë bo një protest në pejt, po do të bojmë protest si kur që i kemë bo në kufi, me malzijat që kemi bo një jetë, kemi dalë i kemë zonë rrugën, dhe do shta do të jetë edhe një shkallë. I kanë një katagurët, si kanë qenë shtarak. I kanë gjujtë poshtë. Nuk do t'ja marë si Italia të gjitha, edhe hoqa, edhe do t'na pletë edhe sali edhe gripë. Dhe që pas këtu, shitash, këta kanë vendus via kufitore dhe i kanë nisit kufitore në qarkullim atje. Me që thua ka zika, shëse në policore. Një nuk i keme. Ta kanë fillu veç projektet të kaqakure e ka pjesë e shtedimit këtu, me rrugë asfalt edhe me punu në diçka prej këtyre qendrave diçka shëndetësore. Pa u bu edhe ratifikimi i këtyre vijave. Më thonë nga këtë krymë me kretë këtu, këj komision nuk i shtrot dhe asë këto probleme nalëm në herë, nuk ka nevojë në terenë që si kemë definu me asë në asë jo të bojnë dhe një aktivitetë e sëndërë. Dhe i hapë drejt këtyre ndërtimeve. Po, që tu të kula, ku themi të zhlepi, e kemi edhe projektin e Ministrisë Transportit atëhershë, e cila o projekt, faktikisht edhe din ku është asfalt. Edhe plus që ka është ka mjetë vija daluse, se asfalt atëherë ka qenë ma nërështë, është ma nërështë, edhe të dalonë në pomje. Plus kompanit tona, Kosovës, diri ku e kanë pasë mirë mbajtje, në është të shënume, dhe diri ku jonë të dhonëve në kumpajtë. Granit historë. Edhe diri ku e ka bu më njësi, e qëtë që to. Edhe i kemi katastrat, edhe i kemi është të qëtishme, qka kjo, qysh si merë këto. Na me zime pritë mi posë të fogë, të pse jo, të të sion këto, qa që dhe, këto, sion të sakt. Po asë kjo së nëhi që sakt, po tjetë. Qka ju qesën të katastrat juve si... Si përgjigjen këto kërkesat e juve, qka qesin ta? Ata qesin krejt që të variantin e malazezve që e kanë botash. A kanë nej hartë? Po, a hartës... Jo, jo, këto nuk e kanë përdoru në thash mishti edhe këto material pune për trajtim pili. Kuj e kemë gjitha, pse jo dhe kjo. Po ju, ata strikt, kanë shku, ata ju ndoli kanë bo katos dhe në shetë. I kanë do parcelat krejtë dhe tash e kanë gjujt me atë po që është ma për krejtë i kanë qitë vijat, Google. Po i kanë qitë katastrit vjetër. Nësë kemë njësë të kanë lonë me punu në katastrit. Edhe tash thot, këta i kanë letrat, i kanë punu në këta burë, këta i di që to, nësë kemë nevoj, veç mi aprovu që to. Jo, tash i shtetë dhe t'i boni. Ne kemi, na patëm përpozu në herë, pa ta thonë, se këmë posën të kemë me me ministrin e punëve të në ndërhoqa edhe me këtë Hashimin, me Hashim Thosin, si këtë ministrë që ishte. Edhe u thash, bëni një institut hartografik, ka problem me qeveria e tërpore bënë, një hapë themelimi, edhe pasta i hapë një dhe mërë një ekspertë të tjera, e kompletoni një institutu që dhe shtiti e po, atë e thash. Nuk i kemi, kemë do vjetë shtetë që shtu që shkem për gazet, mund pumët një themelimi tjilë. Gjithëherë kanë qenë fjallët e mira, po e interesant, po kur s'ka posë për një, adhe i kështu mënim kundër, që e mirë edhe kur nuk thonë jo, po, trendi jo ka shkone, ati, po,
ka përfundimi këti projekti Malezezme, ratifikimi ti që dhe tishtë në kuvendin të Kosovë si dashën, edhe do shte që thame edhe më të nevojnë, atë e kishme qenë ndryshë. Për që dhe ne do të rrëdo, këtu jemi të njësit kufitore, ata i ka njësit, ma të arrestuar njërë civil ka pak karjera, për di, si gjinë për shkak të në kopijeve për shkak. Edhe është dhe damshme, ne si kemi, pëse si kemi, na e dive dhe në një mënyrë si si kemi, e nas mund pranojnë edhe shtetet, ikonet tjera, si jem nivele atjera, vijet e tjera. Po, qka ta shkur që këj popull është shumë i revoltuar dhe synon me i bo disa njësit veta kufitare private, se qeveria si bo, sa që është të gjendit. O, është të vërtit, kanë shprej edhe mërgata. Rëzicjen mes që të në njësive kufitare. Edhe në fundi ka me qenë kjo se ko iniciativa shumë të rrëta, cilat duhet i bojmë na dhe një si lejojmë prej këtu vitë këtu me ju, asne e ata dhe qka pas taj. Atër vijin të konflikti. Oshtë të që qëtu, oshtë asfalt për që tu i të qëtu e ka pru asfaltin. Vojnë të shënë 2009. Kom shku me familje vetë, në dërëm këtu policia, do të që kështë dhe një pesha artë që është, e kanë bu këtu piramida. Dhe u dërëm po ishtë dalë policia tu, do të tu i e dalë në teritorit të ndërkujë. Po. Mas lufte, e di mje deri që që e kemë e deri ku kemë desh po. Policia Malezezë? Jo, policia Malezezë, jo në zdrime, do të asavrot, asmarat me këtë punë, dhe në pejë, smarat, kur gjo. Policia Malezezë, unë isha me familje, edhe me do miqet ata me familje, dhe dojnë për që e këtu. Do të thotë, që ku karë tu, ndalon, edhe mund që më shko. Si do mos njështë me pyllë që meren, po dole kënena, arrashtojnë. I arrashtojnë. Do të thotë, mrena një kohë shkurt, ka rritë me bëtë teritor haptas dhe vetin. Këtu kemi me shku që tu kuqishta. Kur nuk ka qenë mrenë kuqishte kufiri. Që kjo është kuqishte? Pas të gjithë të din për liqenin që ka qenë. Liqeni, po, dy liqenit. Liqeni, liqinatit e të liqinat, po, aty është përgjysë që ka s'ka ndohë mundohë. Kjo është villua... Jusë i avukat bashkë me... është villua shumë bëhen tash komuplimi terenit, jënë shkuar në përlisat vjetër, besoj si edhe këto dëshmi i kemë. I kanë hi liqenit për gjysë, që ka jonë me 70 km ma lërgë, edhe ka ndoj liqenin si malë të liqinatit, që qurë matë bukurat në Balkan, si s'ka kërkun hiq, i kanë ndoj për gjysë, edhe kanë hi asë andes, s'kanë tokë Malezezë, asë knena, po interesant, dhe më thonë, i kanë ndoj, kanë kumë pluat të renë, natën me këso, me matora u tharak, edhe vërtet, që është e konkret është kjo, i ndoshtë në avokat, bulletarë t'ju ka lejmëruhen, kanë njësë me lujtë pande, hapun të thëmë, pande të pareve për me ardhë bulletarët edhe me rujtë, nuk përthëmë për nuk du më luftë, më lizina një, a na sugjeron me shkua një delegacion yni, komunitetit, të katër komunave në Malzi, të Gjukanovishi dhe të Kryvokapishi, atë a ke kontakte me avokatin në Malzi të popullit, a kem na zyrtarisht, a ke mundësi më shkua, e dyta pyetje, a ke mundësi mas i shtetën e kem dëpt edhe të brisht Kosovës, me nëndimua avokati popullit të Shqipëris, apo qeveria Shqipëris, dhe më thonë, këto kërkesa, edhe një, dëmën që ka ashtë e para pame, që ka e pësho, li kërkojnë si avokati i poplit marrë me pas një tribun, me ndëgjuar qytetarët dhe komunën e pesë, e në komune. Me ndëgjuar halët si e kanë me materiale faktik, sot ke marrë me dy harta, po vërtet ka materiale faktike, që dhe i pas para 15 vjetëve kanë jetuar njerëzit kretën në të zonë. 15 vjetëve që ku 50 vjetëve, 70 vjetëve. Kjo kështë qenë, shëli.